Intriga e femrës. Një burr u nis për në një udhëtim në të cilin do të mësonte gjithçka rreth intrigës së femrës. Pasi kishte kaluar një rrugë të gjatë, ai u takua me një zonjë të moshuar, e cila ishte ulur përmbi një pusi me ujë. Personazhi u afrua tek pusi dhe pasi shoi etjen, u ul pranë të moshuarës. Pasi e përshëndeti, i tha: "O zonjë, jam nisur të mësoj diçka rreth intrigës së femrës. Nuk mendoj se do të gjej njëri më të përshtatshëm se ju për të më treguar." E mëshuara brofi në këmbë si të ishte një vashë e re. U afrua pranë pusit dhe ja dha kujës me të madhe e plot nga shërime. Djemët e saj të fuqishëm ishin aty pranë dhe sigurisht do e dëgjonin të qarën e nënës së tyre. Madje, nga mënyra si qante, duke i sikur burrën në fjalë kishte dashur ta hedhë në pusë dhe ta mbysë. I zëngusht nga kjo, burri ndërhyri dhe e pyeti: "Çfarë ke në kokë, pash zotin? Unë s'kam dërmend t'i bëj keq asnjërit." Zonja lëshoi kovën bosh në pus dhe pasi e mbushi me ujë, e nxorri dhe hodhi mbi veten e saj duke u bërë gjull. Burri shtangu në vend dhe nuk dinte ç'të bëj. Në çast ja behën djemët të mëshuarës, sytë të cilëve sikur lëshonin shkëndija zjarre nga zemërimi për atë që u kishte lënduar të ëmë. Zonja, duke drejtuar gishtin nga burri, u tha: "Bitemi të dashur, ki zotëria këtu sa po ma shpëtoi jetën pasi rash në pus, ai më nxorri dhe u kujdes për mua." Djemët e saj e falënderuan zotrin dhe ju larguan. Burri akoma më i shtangur e pyeti: "Çfarë ishte e gjithë kjo, pash zotin?" E mëshuara ju përgjigj: "Gruaja, aq sa ka në dorë të të qoj pas diellit dhe të të turpëroj, ka në dorë të të shpëtoj jetën dhe të të nderoj. Prandaj, më mirë fitoj zemrën, sesa të trajtosh si intrigante."